Mua realisht më them që pasuritë kombëtare që duhet ishin vlerë për gjithçka për shqiptarët dhe në planin ekonomik, po kthehen në mallkim. Sepse vinë, i rrëmbejnë, i marrin, pasurohen disa njerëz, pasurohen disa koncesionar, pasurohen disa njerëz pas tyre, ndërkohë gjërat nuk ecin për ekonominë e vendit dhe ky është fakt. Është fakt që vendet sot më të pasura nën tokë në Shqipëri kanë ngel vendet më të varfra. Shiko urdhë këtu ku jemi, shiko Bulqizën, shiko atje te naftëtarët, të gjitha këto vendet që kanë pasurinë në tokë, këto kanë ngel më të varfra. Është e frikshme domethënë. Se e ke shumë thjesht pastaj ta marrësh si duash gjithë pasurinë në tokë. Kjo pasuri po na kthehet mallkim, ndërkohë që duhet ishte zhvillim, duhet ishte ekonomi, s'do kishte nevojë të ikshin njerëzit pafund, se do kishte ekonomi këtu. Fakti që ne nuk shfrytëzojmë pasuritë tona, jemi në këtë pikë.